Cilat punime bëni më shumë dëshirë? Po, unë kam filluar me certifikatat e bebeve. Me certifikatat e bebeve, totalisht të personalizuara. Të personalizuara për familjarët e mi. Për familjarët tuaj? Për familjarët e mi. Për mbesat, për niprit. Dhe këto i hodha në Instagram. Aty më filluan kërkesat e para. Dhe nisa pasaj të punoj edhe për klientët. Pasaj kur më lindi nipi, doja t'i bëja një dhuratë shumë të veçantë. Okej, kisha bërë certifikatat. Dhe pasaj mora fotografinë e nipit dhe bëra portret. E kemi këtu? Po, e kemi. Është këtu, okej, që mund t'a tregoj me dhe. Ja, perfekt. Fotografinë e nipit, po, fotografinë e nipit portret, dhe keni qëndisur të gjithën. E gjithë e qëndisur me dorë një për një.